Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit që jeni bërë pjesë e kësaj dite të veçantë për Universitetin Luarase. Sot është ditë e veçantë si për universitetin, po edhe për juve, pasi përmbushen shumë vite tuaja të ëndrave dhe të përmbushura me sukses, dhe kjo fal Senatit Akademik të Universitetit Luarasi, që unë me një duartërokitje për zëmër do t'i ftoja tani në skenë. Falënderim Senatit, nuk ka asgjë më të bukur sa kur shikon shkëlqimin, duartërokitjen dhe mirënjohjen që studentët kanë sy në tyre kur shikojnë mentorët akademik. Tani ju lutem për nder të ceremonisë diplomimit, do ju kërkoja që të çoheshim të gjithë në këmbë dhe të nderonim himnin e flamurit shqiptar. Faleminderit gjithëve. Të nderuar pranishëm, mirë se vini këtë ditë veçantë për Universitetin Luarasi dhe për gjithë ne. Sot festojmë jo veç arritjen e diplomimit një brezi të ri studentësh, por edhe 21 vjetorin e krijimit të universitetit tonë. Një udhtim që ka kaluar përmes sfidave dhe sukseseve, dhe që sot na bën krenar për atë që kemi arritur së bashku. Përshëndetje të veçanta për të ftuarit tanë të nderuar, presidenti i grupit, zoti Irfan Ysembeliu. Presidenti i Universitetit Luarasi, zonja Fabiola Ysembeliu. Rektorin e universitetit, dekanët.
profesorët, stafin akademik, studentët, si dhe një përshëndetje veçantë për gjithë familjarët tuaj. Që janë këtu patjetër për të ndarë këtë moment të rëndësishëm për juve, por jam shumë e sigurt që është po aq edhe ndoshta edhe më shumë i rëndësishëm për ta. Kjo është një ditë që na mbush të gjithëve me emocion dhe krenari, pasi shohim një brez të ri të diplomuarish që janë gati për të kontribuar në shoqëri dhe për të përfaqësuar vlerat që universiteti ynë ka përçuar. Para 21 vitesh, një grup njerëzish me vizion, me pasion për arsimin e lartë, ndërmorën një iniciativë për të krijuar një universitet të ri në Shqipëri. Universiteti Luarasi u themelua mbi një bazë të fortë vlerash dhe një mision të qartë për të ofruar një arsim të lartë cilësor dhe për të përgatitur profesionistë të shkëlqyer në fushat e tyre. Nga fillimet e tij, Universiteti Luarasi ka shërbyer si një shembull për risi, për kushtim dhe përgatitje akademike cilësore. Në këto 21 vite, Luarasi ka ndryshuar dhe evoluar për të qenë gjithmonë në përputhje me kërkesat dhe nevojat e kohës. Me një staf akademik të përkushtuar dhe një rjet mbështetës të komunitetit të tij, universiteti ka arritur që të krijojë një reputacion të shkëlqyer për edukimin dhe përfshirjen sociale. Sot ndodhemi para një brezi të ri të diplomuarish, që janë jo vetëm produkti një pune të vazhdueshme, por edhe dëshmi e suksesit dhe misionit tonë. Të dashur student, kjo fjalë është për juve, është dita juaj, dita kur orëzohet për kushtimi dhe puna juaj gjatë këtyre viteve të studimit. Çdo orë studimi, çdo provim i kaluar, çdo sfidë të i kaluar, ju ka çuar drejt këtij momenti të rëndësishëm. Ju përgëzojmë nga zemra për arritjet tuaja. Por le të ndalemi vetëm një çast për të reflektuar mbi kuptimin e kësaj diplome që ju po merrni sot. Ajo nuk është thjesht një copë letër, por një dëshmi e potencialit të përgjegjësisë suaj. Sot po dilni nga dyert e Universitetit Luarasi me një armë të fuqishme. Dijen dhe vlerën që keni marrë këtu. Tani është koha që të bëheni profesionistë të vërtet, qytetarë të përgjegjshëm dhe kontribues të vlefshëm në shoqëri. Pavarësisht rrugës që do të zgjidhni, dijeni se dija që keni fituar dhe karakteri që keni formuar do t'ju ndihmojë të përballeni me çdo sfidë. Tani do t'ju lutesha të gjithëve të ndiqni një video me punën 21 vjeçare të Universitetit Luarasi. Pjesë e Hysembeliu Group me president Zotin Irfan Hysembeliu është një histori suksesi në arsimin e lartë jo publik shqiptar. I themeluar në vitin 2003, ai është universiteti i dytë jo publik më i vjetër në Shqipëri. Një burr i urtë dhe i mençur, profesor i nderuar Alex Luarasi, i dha jetë këtij institucioni duke hapur të parin fakultet juridik privat në Shqipëri. Ai u bë vatra e parë si përmarjes private për përgatitjen e juristëve të rinj të cilët i gjen sot në institucionet e pushtetit gjyqësor, por edhe në institucionet e tjera të si përmarjes private dhe publike. Kolegji Universitar Luarasi u rrit vit pas viti dhe një ditë ndroi pronësi duke u bërë pjesë e grupit Hysembeliu. Ai u rrit në numër studentësh dhe pedagogësh në programe të reja studimi, por edhe në fakultetet e reja. Pas fakultetit juridik, u hap fakulteti ekonomik, e më vonë edhe fakulteti i teknologjisë, informacionit dhe inovacionit dhe i shkencave mjekësore. E kështu, dikur Kolegji Universitar Luarasi u shëndrua në Universitetin Luarasi. Sot, kjo universitet është një ndër shkollat e larta më të mira të vendit, i akredituar institucionalisht me vitet maksimale. Besimi publikut për Universitetin Luarasi ka ardhur vazhdimisht duke u rritur. Kjo është arsyeja pse programet e tij të studimit në bachelor e master mbeten të pëlqyera për studentët shqiptar. Asnjëherë nuk ka ndodhur rrudhje në këtë institucion, por rritje e vazhdueshme nga viti në vit. Ai ka ditur të rezistojë me sukses për 21 vite garës së fortë në arsimin e lartë në Shqipëri. 21 vite ekzistencë, 21 vite suksesi.
Ky institucion I rezistoi kohës dhe sot zë një vend të respektuar në historinë e arsimit të lartë, publik e privat. Mira student të diplomuar që punojnë kudo. Diplomat e Universitetit Luarasi janë ndër më të plërsuarat në tregun e punës në Shqipëri dhe jashtë saj. Rreth 70% të diplomuar me punësohen rreth 6 deri në 7 muaj mbas mbarimit të studimeve. Nuk janë të pakët studentët tanë që kanë qenë të suksesshëm edhe në studime pas universitare pranë universiteteve më të zëshme në botë. Luarasi praktikisht prezenton një nga 4 universitetet më të mira të vendit sot, 80% e studentëve që mbarojnë ose diplomojnë në universitet punësohen. Ky është një tregues shumë i lartë dhe tregon që diploma jonë është një diplomë të vërtetë e vlerësuar në ekonominë e tregut. Një universitet e bën të mirë studentët dhe pedagogët. Trupa akademike e Universitetit Luarasi ka marrë përsipër një mision të lartë, atë të përgatitjes sa më të mirë të edukimit qytetar dhe profesionistëve të aftë për të përballuar sfidat e ekonomisë së sotme të tregut. Shumë nga brezi i ri pedagogëve kanë studiuar në universitete dinjitoze të Francës, Britanisë, Italisë, Spanjës, Izraelit, Rusisë e të tjerë. Universiteti Luarasi është një auditori i hapur për lektorë të ftuar nga universitete amerikane e europiane, për specialistë të fushave të ndryshme, për ekspertë të Bashkimit Evropian, për politikanë vendase të huaj, për ambasadorët akredituar në Republikën e Shqipërisë dhe për figurat e spikatura të fushës së artit dhe letërsisë. Programi Erasmus Plus u ka dhënë mundësinë pedagogëve dhe studentëve tanë të shkëmbejnë përvojat e tyre në shumë universitete të tjera europiane. Profesorët e universiteteve të huaja mbajnë leksione në auditorët tona, ashtu si kundër pedagogët tanë mbajnë leksione në universitetet e tyre. Një sër konferenca shkencore ndërkombëtare janë zhvilluar në bashkëpunim me një sër universitetesh të tjera europiane, mbështetur kjo edhe në iniciativa të përbashkëta në ombrellën e projekteve të mbështetura me fondet të Bashkimit Evropian. Western Balkan Fund dhe AKSH. Akademia e Sigurisë Kibernetike është fruti bashkëpunimit të suksesshëm mes Universitetit Luarasi System dhe kompanisë izraelite Elta System Ltd me reputacion ndërkombëtar. Certifikimi i specialistëve të sigurisë kibernetike pranë kësaj akademie njihet ndërkombëtarisht. Një ndër prurjet më të suksesshme të Universitetit Luarasi është bashkëpunimi me një nga shkollat më të mira britanike e botërore, London School of Economics and Political Sciences. Tre programe studime të përbashkëta në fushën e ekonomisë, bachelor në Data Science and Business Analytics, Finance dhe Business Administration janë miratuar tashmë nga Ministria jonë e Arsimit dhe Sportit dhe fillojnë në vitin e ardhshëm akademik 2025-2026. Finalizimi kësaj marrëveshje ngre Universitetin Luarasi në një nivel tjetër. Student shqiptar do të kenë mundësi që me shumë pak harxhime pajisen me një diplomë nga më të mirat në botë dhe të kenë dyert të hapura për të punësuar si në Shqipëri, edhe në çdo vend tjetër të botës. Rrugtimi më shumë se 20 vjeçari i Luarasit ka qenë dhe mbetet i suksesshëm. I vetmi çelës i suksesit është cilësia, përgjegjësia, lishmëria, pastërtia dhe serioziteti në përmbushje të misionit të marrë përsipër. Kredo jon ka qenë dhe mbetet, ndryshoj mendje, ndryshoj jetë. Faleminderit gjithëve. Tani kam kënaqësinë të ftoj për fjallën e ti të mirëseardhjes, rektorin e Universitetit Luarasi, profesorët Emruka. Falemderit. Në fakt, kishja përgatitur diçka me shkrim, por mendoj se kur flet pa letër, flet me zemër. Sot ishte një ditë shiu, po shiu është jetë. Letë bjerë shi, në zemrat tona ka vetëm diell. Të dashur pjesëmarrës, të dashur student, miqë të ftuar, jemi mbledhur sot në këtë ditë të magjishme, në këtë ceremoni të shkëlqyer diplomimi. E këto ceremonit janë një ritual që bënë gjithë universitetet e botës. Dhe kjo është një histori shekullore. E dini që ceremonia e parë e diplomimit është bërë në vitin 1888, pikërisht atëherë, kur u vendosën gurët e parë dhe u hap dera e të parit universitet në Europë, Universitetit Bolonjës. Po për këtej Adriatikut, apo vetëm ata mund të bënin ceremoni diplomimi.
Aty nga fundi i shekullit 14, që i bjerë rreth vitit 1380, me shumë gjasë, në kishat tona të famshme, të Durrahiumi, të Deshëm, dhe të Durrësit të sotëm, por dhe ato të Skuterit, probabilisht kanë filluar universitetet e para, elementet e para të universitetet. Në base, një puntor i shenjt i një kishe të famshme në Durrës, që quhet Gjon Durrahium. Nuk e dim se cila ishte ajo kishë e famshme, por me shumë probabilitet. Aty ka funksionuar një shkollë e vjetër, që quhet Studium Generale, apo Universiteti Mesjetar i Durrësit. Dhe mos harrojmë që Durrësi në ato vite ishte taverna lulëzuar e Adriatikut dhe siç e quani latinët një komunë qytetare ose komuna civitas. Dhe le të vijmë në vitin 1775, kur ca burra të mençur hapën akademinë e re në Voskopojin tonë. Voskopojin e historisë kulturës tonë. Sevast Leontialis, e më vonë Teodor Kavalioti, me siguri bekuan në këtë akademi student. E u deshtë kaloni shumë ko për të ardhur në vitin 1957, vit në cilin u themelua i pari Universitet Shtetëror i Tiranës. Fatin e rektorit parë e pati një profesor i mençur, i mirë, që quhesh Zia Xholi. Dhe a dini që ai bekoi studentët e parë shqiptarë dhe nuk ishin pak. Ishin 3613 student. Dhe ja ku jemi dhe ne sot në këtë ceremoni të mrekullueshme të diplomimit tuaj. Çdo fund ka një fillim. Ju po lini auditorët e Luarasit dhe po filloni rrugtimin tuaj të jetës. Dhe ky rrugtim nuk është i lehtë. Është i vështirë. Të mençurit thonë që ata që rendin drejt suksesit rrugën nuk e kanë të shtruar me petale trëndafili, por kam shumë gjenda. Dhe kush pretendon që të këpus një trëndafil, pa tjetër që duhet të duroj edhe gjemba që merë në duar. Ky është rrugtimi juaj, por mos u tremni. Ky rrugtim është plot sfida, zhgënjime, dështime, e për të arritur të suksesi nuk është kaq e lehtë. Shikoni njëri tjetrin, sa të bukur jeni. A e dini që këtu midis jush mund të jetë një president i arshëm i Republikës Shqipërisë? E mendoni këtë gjë? A dini që një midis jush mund të jetë apo disa mund të jenë kryeministra të këtij vendi? Mund të jeni ministër, mund të jeni deputet, mund të jeni eurodeputet. Shqipëria po i afrohet edhe familjes europiane. Nga këta të drejtësisë që janë këtu më përpara, mund të ketë ndonjë që të bëhet kryetari gjykatës së lartë, apo gjykatës kushtetuese, apo gjykatave të apelit, gjykatave speciale. Ata të ekonomikut mund kemi ndo një që bëhet guvernatori bankës, drejtor bankash, CEO-s, korporatave të mëdhaja. Ta djemë dhe vajzat e mrekullueshëm të teknologjisë informacionit, kanë jetën tonë, duar tonë. Është epokë digitale dhe ardhmja na ka rezervuar gjëra që nuk i imagjinoj. Dhe gjithmonë e ardhmja shikohet me optimizëm, por dhe me dyshim. Ne i kemi syt nga ju të na shpëtoni nga inteligjenca artificiale, nëse një ditë ajo barazohet me inteligjencën umane dhe e ka përzënë këtë limit, do të ishte drama më e madhe e shoqërisë njerëzore. E për më tepër, luftrat bëhen me armë sot, por luftrat janë të heshtura që nuk i dallojnë. Është lufta në fushën e informacionit për vjedhje informatash, për disinformime, për blokime.
E pikërisht ato djem dhe vajza janë garant ynë për teknologjitë e informacionit sot edhe nesër. Një i mençur ka thënë, njeriu është skulptor i vetes. E kuptoni çdo thot skulptor i vetes. Që do thot se i cili prej nesh skulpturon vete, e bën më të mirë, e bën me më shumë dignitet, e bën qytetar. Prandaj, e përkthyer ndryshe, mund të thuhet që ne nuk jemi sklevër të fatit, por ne jemi zotër të fateve tona. Dhe ju, pas një dyshim, me kurajo, me guzim, me trimëri, duhet të ndiqni rrugët e fatit tuaj dhe të karrierës tuaj në të ardhmen. Të dashur prindër, ju që keni mbushur lozhën tonë lart edhe këtu poshtë, por dhe ata që janë nuk janë në të sallë, për arsye objektive, por që na ndjekin nga ekrani i vogël i News 24. Ne jemi vetë prindër dhe kuptojmë se çfarë thot zemra juaj kur shikoni fëmijët tuaj të mrekullueshëm që rriten, që mençurohen, që marrin fatin e tyre të jetës në dorë. Ne e bëm detyrën tonë. Ju morëm të gjithë vetë maturant dhe sot po ju nxjerrim jurist, po ju nxjerrim ekonomist, po ju nxjerrim specialist për teknologjinë e informacionit, për sigurinë kibernetike, për rendjen dhe sigurinë publike, po ju nxjerrim financier, specialist të bankave, po ju nxjerrim infermier, po ju nxjerrim stomatolog, po ju nxjerrim farmacist të shkëlqyer. Ne e kemi mbaruar detyrën tonë, por ne nuk do t'ju lëmë vetëm asnjëherë. Sepse një universitet i mirë e ndjek produktin e vetë mbas, ku do përfundoni, dhe ju jeni miq të luarasit. Herë mbasere, do ktheheni në ato auditore që sa po i keni lënë. Të dashur prindër, ne të gjithë që na shikoni këtu, me këto bluzat, pelerinat e erta, jemi prindër. Dhe bashkohemi me shpirtrat dhe me zemrat tuaja. Dhe kemi vetëm një urim. Këta djem dhe vajzat mrekullueshëm u bëfshin më të mirë se ju. U bëfshin më të mirë se ne profesorët e tyre që kemi patur në auditorët tona. Ky është bekimi që ju japim sot të gjithë. Dhe tani po kthehem pak mbrapa. Po kthehem në vitin 2003, kur hodhën themelet e një universiteti apo të një institucioni të lartë me emrin Luaras. Dhe atë themeloi, siç e patëm në dokumentar, një burr i urtë, i mençur, i ditur, që ngriti institucion dinjitos, të pastër dhe me shumë vlerë. Por ekonomistët na kanë mësuar se në ekonominë e tregut gjithçka shitet dhe blihet. Dhe një ditë ky institucion kaloi në duart e grupit Hysenbelliu me president zotin Irfan Hysenbelliu. Qysh nga ajo ditë ky institucion u rrit në mënyrë sfiduese. Megjithëse kanë kaluar 21 vit, dhe ju mund thoni që 21 vite nuk janë shumë, por janë mjaftueshëm se janë dy dekada për të kuptuar që ky institucion i rezistoi kohës, u rrit në mënyrë të shëndetshme dhe kaloi sfidat pafund. Nga një kolegj universitar sot është universitet. Është një universitet me emër. Është një universitet që ka fituar besimin e opinionit publik në Shqipëri dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është një universitet që i ka rezistuar me shumë sukses konkurencës egër në tregun e arsimit lartë, se janë shumë universitete, dhe shumë i sukseshëm për produktin e tij, për juve, për studentët, të cilët në një mas gati 70-80% për pak muaj arrijnë të punësojnë dhe ky është një sukses i jashtëzakonshëm. Ne jemi krenarë për këtë universitet, për këtë institucion të mrekullueshëm, për Universitetin Luarasi. Jemi krenarë për studentët tanë,
Si të mos krenohemi ne me studentët tanë të shkëlqyer në drejtësi, të cilët kanë fituar me merit konkurset ndër të gjitha shkollat e drejtësisë në Shqipëri, por dhe në rajon, dhe kanë arritur deri në Këshillin e Evropës, e Këshillin e Evropës dhe deri në Bruksel. Kjo është një arritje mrekullueshme. Po si mos krenohen me këta student të mrekullueshëm, ku dhjetra mbas edhe qindra nuk e di shifrën të saktë, profesor Admir e di më saktë se unë, kanë hapur dyert e shkollës magjistraturës dhe sot punojnë në nivellet e ndryshme të sistemi drejtësisë, por dhe në sipërmarrjet e ndryshme, private apo publike. Ja, pra, ky është luarasi. Ky është luarasi ynë, ky është luarasi juaj, të cilin do të mbani në zemër për jetë. Do të mburreni me emrin e luarasit. Do të mburreni me diplomën e luarasit. Do të mburreni me logon që shikoni këtu të luarasit. Unë jam i bindur që ende nuk e keni kuptuar. Por nesër, kur të trokisni për të hapur dyert, atëherë do të kuptoni se sa vlerë ka një diplomë e Universitetit Luarasi. Ne e bëm detyrën tonë. Ne ju mësuam juve se si hapen dyert, por nuk do vim të hapim dyert. Tani është rada juaj që të hapni dyert e rrugës tuaj të suksesit. Besoj se keni dëgjuar që qeveria shqiptare me të drejtë kërkon ndërkombëtarizimin e shkollave të larta shqiptare. Ne kemi vetëm një rrugë tim dhe një stacion për të arritur, Brukselit. Por i të arrim atje, se i cili duhet japë kontributin e tij dhe veçanërisht arsimi lartë në Shqipëri. Luarasi është një forcë e gjallë që nuk e njeh stagnacionin, por vetëm ndryshimin. Ndërkombëtarizimi fillon nga gjërat e thjeshta për të vajtur te gjërat më të mëdha. Fillon që nga profesorët e huaj, që nga lektorët, që nga ekspertët e Bashkimit Evropian, që nga profesorë europian dhe amerikan që vizitojnë luarasin dhe mbajnë leksione. Fillon me projektet e përbashkëta rajonale dhe europiane, me shkëmbim pedagogësh, me shkëmbim studentësh. Dhe mbi të gjitha, kur ne arrijmë marrëveshje që rrisin kualitetin e luarasit, kjo është një gjë akoma më rëndësishme. Ju keni dëgjuar për Akademinë e Sigurisë Kibernetike, e ngritur në bashkëpunim me një nga kompanitë më të mira izraelite. Dhe ai që merr diplomën apo certifikatën e kësaj akademie është një ekspert ndërkombëtar në fushën e mbrojtjes kibernetike. Dhe tani dua të ndaj me ju një lajm shumë të gëzuar për luarasin. Ne kemi marrë lejen nga Ministria e Arsimit, por sigurisht për vitin e ardhshëm akademik, për të hapur tre programe studimi në bashkëpunim me një nga universitetet më të mira britanike, po ndoshta nga më të mirat në botë. E kjo universitet quhet London School of Economics dhe ata që mbarojnë këtë shkollë i kanë dyert hapur kudo. Por që ta mbarosh të shkollë atje, sigurisht, duhet ta kesh dhe xhepin plot. E këtë shkollë ne kemi sjell këtu në Shqipëri për fëmijët tanë shqiptar, për maturantët që do të shkollohen vitin tjetër. Dhe dini kush është ideatori i këtij bashkëpunimi. Është një zonjë nderuar, kryesisht e veçantë, që është umsall. Është Fabiola. Fabiola Isembelliu, që është president e Universitetit Luarasi, e cila është një studente e shkëlqyrë e kësaj shkolle ekonomike të Londrës. Ajo e ideoi, ajo e ngjizi këtë bashkëpunim, e pastaj ishte detyra e ekipeve të Luarasit të punonin me shumë përkushtim në ndrejtimin e profesora Shani Dashos, sepse nuk ishte një gjë e lehtë, ishte një gjë absolutisht e vështirë, por sot është bërë realitet. Dhe është bërë realitet edhe falë dy njërzve që unë gjejë vëndin t'i falënderoj. Kure ministrin e Dirama dhe të dyti, dhe së dyti, ministrin e arsimit o Gerta Manasirliu, të cilët në kanë bështetur fuqimisht në realizimin e këti projekti
dhe ne jemi në rrugë të mbarë për të filluar vitin e ardhshëm. Me qenë se kemi kaluar 21 vite, duhet të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar të Kluaras. Para me e kanë patur shumë rektor, shumë profesor të nderuar, të cilët kanë vënë tullat e tyre në ngritjen e kësaj ngrehine. Të falenderoj gjithë stafin akademik të Luarasit, u shumica janë të ri, që shikojnë për para, të doktoruar në universitetet më të mirat e Europës, ose që janë në proces doktorimi. Dhe në fund, jo për nga rëndësia, duhet të falenderoj një njëri të veçantë, por dhe mikun tim, Zotin Irfan Hysen Belliu. Duhet të falenderoj publikisht për një gjë shumë të rëndësishme. Biznesmenët, pa dyshim, duan të fitojë. Bëjnë pallate, bëjnë rrugë, bëjnë tunele, nuk e di se çfarë bëjnë tjetër, por janë të pak të ata që investojnë në fushën e dijes. Dhe Zoti Hysen Belliu ka investuar në fushën e dijes. Dhe të investosh në fushën e dijes, do të thotë që të ndërtosh një të ardhme më të mirë se sa kjo sot. Falenderit, Zoti Hysen Belliu, falenderit të gjithë, e lash letrën më njanë dhe fola me fjallë zemre. Pa që i fatë dhe u bëfshi më të mirë se ne, rrugtim të mbarë. Faleminderit, profesor. Me një duar tërkitje kam derin ftojnë në skenë, Zotin Dashnor Dervishi, kryetar i bordit Universitetit Luarase. Përshëndetje të gjithëve. Unë kam përgatitur diçka me shkrim. Kjo do të thotë që se kam me zemër, e kam me shumë zemër. Është një kënaqësi e veçantë për mua të jem pjesë e kësaj ceremonie kaq të bukur dhe emocionale. Dhe ta ndaj këtë me gjithë pranishmit, në mënyrë të veçantë me ju studentë diplomuar, që sot pajiseni me një nga diplomat më të vlerësuarën si në Shqipëri, ashtu edhe në tregun ndërkombëtar. Është një gëzim legjitim që pasqyrohet kudo, aq më shumë tek prindrit që sakrifica për fëmijët e tyre nuk ka shkuar dëm, kur shohin që fëmia e tyre është pajisur me një armë të fuqishme në maratonën e gjatë jetës që ata kanë përpara. Urime. Si që tha këtu nga një kolegj modest, si në numërin e studentëve e të pedagogëve, të programeve dhe të godinës ku ndodhej, sot Luarasi është kthyer në një universitet prestigjios me 4 fakultete të rëndësishme, me 10 programe të avancuara për bachelor dhe një sër mastera shkencore profesional që mbulon pothuajse çdo sektor të ekonomisë së ankomtare. Vlerat e Luarasit nuk pasqyrohen vetëm nga numri në rritje studente, por edhe nga cilësia e tyre, të cilët nuk vinë këtu thjesht për të marrë një diplomë si mjet punësimi, por për të pajisur me dije, për të aftësuar në radhë të parë për veten e tyre me teorinë dhe praktikën profesionale, të aftë për të përballuar punën që do të ndërmarrin dhe të dobishëm për shoqërinë tonë. Këtë tregon edhe pjesëmarrja në konkurse të ndryshme në gara midis universiteteve të tjera, brenda jashtë vendit, ku studentët e Luarasit kanë zënë gjithmonë vendet e para. Nëpërmjet projekteve të shumta dhe lidhjeve ndërkombëtare, studentët dhe pedagogët e Luarasit janë bërë sot pjesë aktive bashkëpunimit ndërkombëtar, duke shkëmbyer eksperiencën në mënyrë reciproke me universitetet më të mira ndërkombëtare në rajonin tonë dhe në Europë. Studentët që kanë mbaruar Luarasin ndodhen sot të shpërndarë në gjithë vendin në punëra të rëndësishme dhe janë krenarë që kanë diplomën e Luarasit. Jo vetëm kaq, një pjesë e mirë
krahas studimit, janë punësuar sipas profesionit të tyre në profile të ndryshme krahas ndjekjes së studimeve. Në Universitetin Luarasi japin kontributin e tyre profesorët më të mirë, të rinjë të vjetër, të brendshëm e të jashtëm, të gjithë me tituj e grada shkencore, profesionistë të shquar në fushat e tyre, të njohur nga publiku mbarkombëtar me botimet e tyre të shumta, si analistë e lektorë në universitetet e huaja në konferenca ndërkombëtare. Si që dini, Universiteti Luarasi është pjesë e grupit të madh ekonomik Ysembelliu, ku përveç edukimit arsimor në përmjet universitetit janë edhe sektorët e ndërtimit, të prodhimit, si që është Bira Korçë e Tirana, të turizmit, e të një rrjeti të gjërë të shërbimit social. Pjesë e këti grupi janë edhe mediat e shumëta dhe rrjeti informativ televiziv News24, që njihet si Focus Group. I përmenda këto, sepse këto janë sektor për studentët e Luarasit, si një mundësi e madhe dhe prioritare për ata që kanë rezultatet mira dhe dëshirë për të përfshirë në to në mënyrë aktive. Gjej rastin që në emër të bordit administrativ të universitetit të shpreh falënderimet për presidentin e këtij grupi, zotin Irfan Ysembelliu, vëmendje i cili me një vëmendje i kushton një vëmendje të veçantë edukimit të të rinjve tanë në përmjet arsimimit të tyre pranë Universitetit Luarasi, duke bërë që ata të shohin të ardhmen e tyre brënda vëndit dhe të mos dalin jashtë. Edhe njerë urime. Urime dhe ju. Faleminderit, Zotë Dervishi. Kam kënaqësinë edhe nderin që të ftoj në skenë për një fjalim përshëndetës presidentën e Universitetit Luarasi, zonja Fabiola Ysembelliu. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar të ftuar, student, prindër, staf akademik dhe të pranishëm. Mirë se erdhët në graduimin e studentëve të Universitetit Luarasi. Është kënaqësi e veçantë për mua, si president e Universitetit Luarasi, që të jem sot këtu me ju. Në një moment kaq të rëndësishëm për të diplomuarit tanë dhe për institucionin tonë Universitetin Luarasi. Ne jemi këtu për të njohur dhe vlerësuar punën e palodhur dhe përkushtimin e diplomuarve tanë. Të vitet të studimeve kanë kërkuar sakrifica, përkushtim dhe ambicje të madhe, dhe sot kemi kënaqësinë të themi se të gjitha këto përpjekje janë shpërblyer. Kjo nuk është dita e fundit për ju me Universitetin Luarasi, pasi ne do të jemi këtu nëse ju do të vazhdoni studimet pasuniversitare dhe gjithashtu për t'ju ndihmuar në zgjedhjen e karrierës suaj. Në ditën time të parë të masterit për politikën dhe bashkëvërisjen në Bashkimin Evropian, pran London School of Economics në Londër, kur rektori na bëri prezantimin, ju drejtua studentëve dhe tha: "Nuk është e vështirë për të hyrë në universitet, e vështirë është të dalësh prej tij." Dhe sot un them që ju ja keni dalë, duke dalë për universitetit dhe duke u graduar. Dëshiroj gjithashtu të ndaj me ju një lajm shumë të mirë që dhe profesorja e temi e përmendi pak më parë. Pas 7 vitesh pune të përkushtuar, ne shënojmë gjithashtu një moment të ri dhe të rëndësishëm për arsimin në vendin tonë, duke prezantuar tre programe të reja studimi, me diplomë të dyfisht, në bashkëpunim me Universitetin e Londrës, në drejtimin akademik të London School of Economics, i cili është universiteti i parë i renditur në Londër për vitin 2024, duke kaluar Oxfordin dhe Cambridge-in. Në këtë moment të rëndësishëm, ne jemi gjithashtu krenar të shpallim hapjen e tre programeve të reja të studimit, një arritje që është fryt një bashkëpunimi të ngushtë me London School of Economics, një nga universitetet më prestigjioze në botë. Ky partneritet i ri sjell në vendin tonë standardet më të larta të arsimit global dhe na jep mundësinë që të ofrojmë njohuri dhe aftësi të avancuara për studentët tanë të ardhshëm. Kjo iniciativë nuk është vetëm një hap përpara për universitetin tonë, por është një angazhim i ri për të sjellë në Shqipëri njohuri dhe praktikat më të mira ndërkombëtare. Këto programe të reja janë një dëshmi
e përkushtimit ton për t'i ofruar studentëve tan një arsim cilësor të avancuar, të orientuar drejt rregut global, duke synuar që ata të jenë të pajisur me njohuri dhe aftësitë më të kërkuar në fusha të ndryshme. Jemi gjithashtu duke bashkëpunuar me një universitet tjetër prestigjios për të ndërtuar ura të reja bashkëpunimi që të sjellin zhvillim, inovacion dhe mundësi të mëdha për vendin tonë dhe për brezat e ardhshëm. Të nderuar të diplomuar, arritjet tuaja të sotme janë fryt i punës së palodhur, përkushtimit dhe ambicies suaj për sukses. Ju jeni dëshmia e gjallë e potencialit dhe energjisë që brezat e ri sjellin për të përballuar sfidat e së ardhmes. Jemi krenar për secilin prej jush dhe të bindur se rruga që keni përpara do të jetë e suksesshme. Po i referojmë një thënie të Donald Trump, i cili u zgjodh dhe si presidenti 47 Amerikës. Sa më shumë njerëz që ju thonë se nuk është e mundur, aq më shumë duhet të jeni të vendosur për t'u dëshmuar të kundërtën. Prandaj, trajtojni fjalën e pamundur si asgjë më shumë se motivim për ju. Dëshiroj të falenderoj gjithashtu të gjithë stafin akademik që është sot këtu, por dhe në sallë, për përkushtimin e tyre të vazhdueshëm në ofrimin e një mësimdhënie cilësore, si dhe në drejtimin dhe mbështetjen e studentëve tanë. Pa angazhimin dhe përkushtimin tuaj të përditshëm, arritjet e sotme nuk do të ishin të mundura. Shumë faleminderit juve. Dua ta mbyll duke falendëruar të gjithëve për praninë tuaj në këtë ditë të veçantë dhe le të vazhdojmë së bashku drejt një të ardhme plot sukses për të rinë tanë. Suksese të mëtejshëm për diplomuarit tanë. Faleminderit gjithëve. Falënderimet veçanta për presidentin e Universitetit Luarasi. Profesori Temi tha një fjali shumë të bukur pak më parë, që një universitet i mirë dhe i suksesshëm e ndjek gjithmonë produktin e tij, dhe Universiteti Luarasi ka një lidhje shumë të ngushtë me i studentët dhe alumnit e tij. Ne jemi krenar për çdo student që ka kaluar në dyert e Universitetit Luarasi. Unë kam kënaqësinë që tashmë të ftoj në studio një student, alumni i Fakultetit Drejtësisë dhe themeluesi i Fondacionit Fundjavë Ndryshe, zoti Arber Ajdari. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar profesor, student që diplomoheni, të nderuar miq. Besoj se diplomimi është një nga ditët më të gëzuara dhe më të lumtura që përjeton një njeri. Emri i universitetit ku diplomohesh të ndjek gjatë gjithë jetës, kudo që do të punosh e do të kontribosh. Ne duhet të jemi krenarë për universitetin që kemi përfunduar, për stafin pedagogjik, për profesorët tanë të mrekullueshëm dhe për emrin e universitetit Alex Urasi, një intelektual i shquar, shkencëtar dhe akademik me kontributet të mëdha. Me lejonin të tregoj një të vërtetë madhe. 10 vite më parë, kur unë isha në këtë universitet, kisha një ide, kisha një ëndër të madhe, të cilën fillimisht e propozova tek profesorët tonë të nderuar. Ishte një ëndër e cila më pas u kthye në një projekt të madh kombëtar. Ëndra për të realizuar një projekt të madh social, ku një ndërmarrje e madhe do të angazhoj për të përkrahur njerëzit në nevojë. Dhe fillimisht këtë ide, pasi e kam propozuar në universitet, gjeta mbështetjen kryesore të gjithë profesorëve, ndaj më lejoni që sot të përulem përpara jush dhe t'ju falenderoj për të gjithë përkrahjen që më keni dhënë. Dhe jo vetëm, një tjetër e vërtet shumë e madhe është që pjesë e suksesit të madhë që projekti Fundjavë Ndryshe kishte, ishte i gjithë focus group, i gjithë pjesa mediatike, ku javë pas javë, News 4 gjymoi ëndrrën një intervju e mbështeti dhe më pas u kthye në një nga fondacionet më të mëdha në vend, duke ju ardhur në ndihmë njerëzve të pamundur përmes fushave të rëndësishme siç është strehimi, edukimi dhe përkraja sociale. Sot ju uroj të gjithë suksese në jetën tuaj profesionale, familjare dhe shoqërore. Dhe ju bëj një thirrje vëllazërore që megjithse
kushtet nuk janë gjithmonë të favorshme. Kërkojeni suksesin tuaj këtu, në vendin ton të bukur, pranë njerëzve tuaj, në Shqipërinë ton të dashur e të bukur. Suksese! Falënderimi zoti Ajdari. Universiteti Luarasi edhe të gjitha auditorët e Universitetit Luarasi janë të mbushur me student excellent, me student shkëlqyer, me student vizionar, dhe ne jemi shumë krenar për ta. Sot do doja që të ftoja në skenë vetëm një prej shumë studentëve excellent që ne kemi në auditor. Stella Lozana, studente excellente, Fakulteti i Drejtësisë. Nderuar Zoti President i USMLU Group, nderuar zonja presidente Universitetit Luarasi, të nderuar antar të bordit të administrimit, nderuar Zoti Rektor e të nderuar antar të senatit akademik, të nderuar drejtues akademik e pedagog të Universitetit Luarasi, të nderuar koleg, të dashur prindër e miq. Sot është një ditë e veçantë, sepse pas 5 viteve të mundimshme, jemi këtu duke festuar atë që është përmbyllja e këtij rrugtimi akademik, diplomimin. Luarasi, e konkretisht Fakulteti i Drejtësisë i këtij universiteti, ka qenë zgjedhja ime e parë dhe kryesore ende pa përfunduar vitin e dytë të studimit të arsimit të mesëm të lartë. Për vite, tashmë, Universiteti Luarasi përfaqëson një ndër institucionet më të respektuara e më të vlerësuara në sistemin e arsimit të lartë në Republikën e Shqipërisë. I njohur për ofrimin e një edukimi të cilësisë të lartë dhe për promovimin e vlerave akademike dhe shoqërore. Puna e kontributit përditshëm i secilës prej strukturave të këtij institucioni, qofshin ato akademike apo administrative, ka arritur të krijojë një mjedis intelektual dhe akademik të shkëlqyer, në synimin që studentët të bëhen individ më të kompletuar dhe më të aftë për të përballuar një botë gjithnjë e ndryshim e gjithnjë e më sfiduese. Në mundësinë që më besua nga drejtuesit e fakultetit për të mbajtur këtë fjalë sot, do më duhet të nis duke falënderuar pikërisht këta persona. Profesori i asociuar doktor Admir Belishta, së bashku me përgjegjësit e departamenteve të kësaj njësie, puna dhe roli të cilëve janë thelbësor në ruajtjen dhe rritjen e prestigjit që Fakulteti i Drejtësisë Universitetit Luarasi gëzon që prej krijimit të tij e deri më sot. Falënderimet të veçanta shkojnë për secilin prej pedagogëve të nderuar të Universitetit Luarasi, si ata që ndodhen sot këtu në këtë sallë dhe ata që nuk janë, të cilët na kanë shoqëruar që prej ditës së parë të studimeve e që shpresoj që në një mënyrë apo në një tjetër të rjejmë pjesë të ardhmes sonë profesionale. Ata na kanë mësuar jo vetëm për lëndët që kemi studuar, por mbi të gjitha na kanë mësuar se sa e rëndësishme është që ne, si studentës së drejtës, të jemi qytetar aktiv të shoqërisë së vendit tonë e të jemi gjithmonë në krahun e asaj që është e drejta dhe e dhura. Ndaj sot ju falenderojmë juve profesor për mbështetjen që na keni dhënë e që keni besuar në potencialin tonë edhe atëherë kur ne vetë nuk ishim të ndërgjeshëm për të. Falënderimet më të sinqerta e më të mëdha shkojnë për prindrit e familjet tona, të cilët kanë qenë aty gjithmonë në çdo hap tonin, gjatë kësaj rruge akademike, duke na ofruar dashurinë dhe mbështetjen e pafundme, veçanërisht në ato ditë që kemi pasur më tepër të nevojshme. Në mënyrë të veçantë falenderoj prindrit e familjen time, të cilët më dhanë forcën të besoja se çdo ëndër e imja mund të bëhet realitet, për aq kohë sa unë jam e gatshme të punoj fort për të e të qëndroj e vërtet ndaj vetvetes dhe ndaj normave e parimeve që vetëm familja mund t'i mësoj. Së fundmi, për gjithë studentët që ndodhen këtu sot, dua të them se arritja jonë nuk është vetëm individuale, por është një arritje përbashkët e gjithasaj gjenerate që diplomohet sot. Për këtë arsye, falenderoj në mënyrë të veçantë kolegët e mi, me të cilët kam ndarë çdo ditë të këtij udhëtimi, për çdo hap që kemi hedhur së bashku në këtë rrugë e për çdo kujtim që i kemi falur njëri tjetrit. Sot do ta quaja një fitore që na përket të gjithëve, jo vetëm ne, por edhe të gjithë atyre që kanë investuar në këtë rrugëtim e që na kanë ndihmuar që të bëhemi versioni më i mirë i vetes sonë.
Ajo çfarë unë do të dëshiroja dhe do të kërkoja nga gjithë studentët që diplomojnë sot, është që standardin që ne arrim me këtë diplomim, të përpiqemi gjithmonë ta kërkojmë e të sfidojmë veten e rrethanat që të mbetemi në nivel të tij e akoma më lart se ai. Të nderuar të pranishëm, edhe një herë ju falenderoj në emër të gjithë studentëve për pjesëmarrjen tuaj të vyer në këtë ceremoni. E të nderuar koleg, ju uroj shumë suksese e miru takofshim në arritje të tjera. Faleminderit. Faleminderit, suksese të mëdhenjshme. Ne jemi shumë krenarë për Universitetin Luarasi, pasi dyrët e tij janë gjithmonë të hapura për gjithë studentët ekselent që kalojnë pranë Universitetit Luarasi. I tillë është edhe i ftuari i tanishëm, të cilin e ftoj me kënaqësi, zoti Ergjon Kopeni, alumni Universitetit Luarasi, por edhe pedagog dhe staf akademik pranë Universitetit Luarasi. Ergjon Kopeni. Të nderuar profesor, të nderuar të ftuar, të dashur prindër dhe mbi të gjitha të dashur të diplomuar. Sot kam nderin dhe kënaqësin të jem përpara jush si një student dhe si një alumnos krenar i Universitetit Luarasi. Kam përfunduar studimet e bachelorit dhe masterit në pokët universitet dhe sot e ndjej veten me fat që jam rikthyer sërish në një kundërshtrim tjetër si një pedagog. Gjithashtu, me bindje të plot them se gjithë dijen e marrë në fakultetin Luarasi, po gjithashtu dhe nga bashkëpunimi i bërë me kompaninë izraelite, sot punoj pranë një ndër institucioneve kryesore të vendit, pranë autoritetit kombëtar të sigurisë kibernetike. Ceremonia e diplomimit është një moment që kurorëzon përpjekjet dhe angazhimin dhe sakrificat e secilit prej nesh në këtë sallë. Është një moment që simbolizon mbylljen e një kapitulli dhe hapjen e dyerve për një të ardhme të re me shumë mundësi. Të gjithë ju që jeni këtu sot keni treguar kurajo dhe vendosmëri dhe pasion për të arritur këtë moment dhe për këtë arsye meritoni të ndjeni krenar për gjithçka që keni arritur. Si një student, ju siguroj se rruga që keni përpara është plot me mundësi dhe arritje. Por, kërkon përkushtim dhe vazhdimësi në mësim dhe përmirësimin e vetvetes. Universiteti Luarasi ju ka pajisur me njohuri dhe aftësi për të qenë konkurues në tregun e punës dhe për të përballuar sfidat e së ardhmes. Ju inkurajoj që t'i përdorni këto aftësi për të kontribuar në zhvillimin e teknologjisë dhe inovacionit në vendin tonë dhe më gjërë. Gjithashtu së fundmi, më lejoni të bëj dhe dy falënderime. Falënderimi i parë i shkon familjes time për mbështetjen e vazhdueshme gjatë kësaj periudhe dhe më tutje dhe gjithashtu falënderimi tjetër kryesor shkon për gjithë stafin pedagogjik të Universitetit Luarasi. Faleminderit. Faleminderit zoti Kopeni. Një tjetër alumni që na bën po njësoj krenar dhe sot është e punësuar si eksperte për çështjet e integrimit europian, alumni i Fakultetit të Drejtësisë, të ftoj në sken Anila Dollane. Zoti rektor, të nderuar staf akademik dhe administrativ, të nderuar student dhe alumni, si dhe të ftuar, të nderuar të ftuar. Është kënaqësi që të marrë fjalën sot në këtë event të rëndësishëm në cilësinë e alumnit të parë të Universitetit Luarasi. Duke reflektuar për fjalën time, si dhe duke analizuar njëkohësisht rrugëtimin e Universitetit Luarasi, u ktheva pas në kohë. Në vitin akademik 2003-2004, u hodh guri i parë i themelit krijimi i Fakultetit të Drejtësisë. Sot, në vitin akademik 2024-2025, numërohen 4 fakultete. Ky fakt është tregues i qartë i përkushtimit, i punës së qëndrueshme dhe vizionit ambicioz në Universitetin Luarasi, i cili ka ruajtur ndër vite.
Bazuar në eksperiencën personale, ku më është dashur që të prezantoj formimin tim akademik në institucionet ku kam punuar si Ministria e Integrimit Evropian, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, Ministri i Shtetit dhe Kryenegociator. Gjithmonë kam dhirë krenari që vija nga Universiteti Luarasi. Por më besoni, edhe sot pas 21 viteve, duke parë brezat pasardës që shkëlqejnë në profesionet e tyre, ndjej po të njëjtën krenari që i përkas alumnit të këtij universiteti. Është tejet emocionuese, kur shoh që sot vazhdon të ndihet e njëjta atmosfere ngrohtë dhe mikprice sa po hyn në ambientet e universitetit. Kjo tregon se filozofia e universitetit për ndërtimin e marrëdhënieve reciproke vazhdon të bazohet tek respekti dhe mirënjohja. Një tjetër tipar karakteristik që ende e shoh sot si pjesë e pandarë e punës në grup është serioziteti. Fal gjithë këtyre virtyteve të ruajtura me këmbgulje, ne jemi të gjithë sot këtu për të festuar diplomimin e brezave të rinj, si dhe 21 vjetorin e Universitetit Luarasi. Ndër të tjera, dëshiroj të përcjell vlerësimin që kam për profesoren Blerina Shkurti, e cila qëndron si një ure fort në lidhse midis të shkuarës dhe të tashmes. Tani më dëshiroj që t'i drejtohem studentëve aktual. Ju inkurajoj që të tregoni seriozitet dhe përkushtim për çdo ditë mësimi, pasi eksperiencat në këtë universitet do të shënjojnë përgjithmonë në jetën tuaj. Po ashtu, dëshiroj t'i drejtohem edhe të rinjve që sot diplomohen. Ju nxis të ndiheni krenar kudo që të shkoni, pasi formimi juaj akademik në këtë universitet do t'ju hapë dyert të suksesit. Ju këshilloj të tregoheni punëtor, të ruani integritetin dhe mos harroni, shijoni momentin. Në përmbyllje, ju uroj të gjithëve suksese në vijim. Faleminderit zonja Dollani dhe në fund, por njësoj rëndësishme sa të gjithë të tjerët, një studente ekselente e Fakultetit Shkencave Mjekësore, Tera Alushani. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në ceremoninë e diplomimit të Universitetit Luarasi. Si fillim, dua të falenderoj të gjithë të pranishmit dhe juroj suksese çdo studenti që po diplomohet sot. Kur u regjistrova në Universitetin Luarasi, në fakt nuk e dija me siguri se çfarë do mpriste. Dija vetëm se do të ishte një rrugë plot sfida dhe mundësi për të mësuar, por ajo që gjeta ishte shumë më tepër se sa një edukim. Gjeta një super familje. Profesorët tanë kanë qënë pa dyshim pjesë kyqe e këti udhëtime. Na kanë mësuar më shumë se sa teorit dhe konceptet e një lënde. Na kanë mësuar si të mendojmë në mënyrë kritike, gjithashtu dhe si të përballemi me sfidat në jetë. Luarasi ju ka dhënë jo vetëm njohuri, por dhe besim për të ndjekur ëndrat tuaja dhe për të bërë ndryshimin që duam të shohim në botë. Të dashur student, ju uroj që secili prej jush të ecë përpara me guxim, besim dhe dëshirë që të ecni përpara dhe për të bërë më të mirën. Rrugtimi juaj nuk mbyllet këtu. Ai sapo ka nisur. Faleminderit. Faleminderit shumë. Tani do kalojmë në një moment tjetër, do doja të ftoja profesor doktor Sherif Bundon për një vlerësim të Senatit Akademik për rektorin e Universitetit Luarasi, profesor Etem Rukën. Përshëndetje të gjithëve. Senati Akademik i Universitetit Luarasi, me miratim të Ministrisë së Arsimit dhe të Sporteve, i ka akorduar profesor doktor Etem Rukës titullin e lartë profesor
emeritus. Profesor Ruka është model i angazhimit akademik. Është një nga njerëzit simbol të arsimit shqiptar. Është nder i Akademisë së Shkencave të Republikës së Shqipërisë. Është nder i Universitetit të Tiranës. Profesor Ruka është një akademik i dimensioneve europiane. Është një figurë e shquar dhe shumë autoritare në fushën e biologjisë dhe autor i mbi 120 librave të karakterit shkencor, monografik, enciklopedik, por së fundi edhe artistik. Ai është padyshim frymëzim dhe idhull për brezat e ri. Dhe tani me lejoni Faleminderit profesor. Kam dërën që fëtojnë skem për dhënien e këtij çmimi. Zotin Iliran Selibashi, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe antar bori i Universitetit Luarase. Zoti Selibashi. Profesor, kalëm një moment tjetër të rëndësishëm. Tashmë është momenti që të nderohen me medalje ari disa nga studentët më ekselent Universitetit Luarasi në të gjitha ciklet e tyre të studimit. Do dhe të ftojmë studio profesor Etem Rukën, zëvendës rektore Ani Dashon dhe zëvendës rektor zotin Max Haxhia për dhënien e këtyre çmimeve. Faleminderit. Medalja e parë i jepet Greta Gamberaj, Fakulteti i Drejtësisë. Ka ndjekur studimet bachelor dhe master në vitin akademik 2018-2023. Suksese Greta. Debora Piperi, Fakulteti i Drejtësisë, ka ndjekur studimet bachelor dhe master në vitin akademik 2018-2023. You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. That you will faithfully execute the office of President of the United States. That I will faithfully execute the office of President of the United States. And will to the best of your ability. And will to the best of my ability. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Thank you.
Faleminderit dhe në fund, por për fat keq nuk ndodhet këtu. Është Aleksi Aliu, Fakulteti i Drejtësisë, ka ndjekur studimin bachelor dhe master në vitin akademik 2018-2023. Kalojmë në një tjetër moment të rëndësishëm. Certifikatat për studentët e shkëlqyer të Universitetit Luarasi, ftoi dekanin e Fakultetit Juridik, Zoti Admir Belisha. Nëse doni të thoni një fjalë mirëseardhje. Të nderuar, të diplomuar në Fakultetin e Drejtësisë të Universitetit Luarasi. Po ju drejtojmë juve meqense është festa juaj sot. Në emër të dekanatit të Fakultetit Drejtësisë Luarasi dhe gjithë stafit akademik, kam kënaqësinë t'ju përshëndes dhe t'ju uroj suksese në karrierat tuaja profesionale. Ju tashmë i bashkojni gjerdanit të brezave të diplomuar në 21 vite të veprimtarisë akademike të këtij fakulteti lider në fushën e arsimit të lartë në Shqipëri. Duhet jeni kredar për atë çka keni marrë për dijet e përftuara në këtë fakultet, për rezultatet e arritura, si dhe për rëndësinë e diplomës. Misioni i gjithë stafit akademik, i cili është përkushtuar në mënyrë periodike gjatë gjithë tyre viteve, edhe gjatë viteve që ju diplomoheni, bazohet në disa parime, si cilësia dhe serioziteti i mësimdhënies, imazhi institucionit, rëndësia dhe vlera e diplomës që ju do ta përdorni kudo që të shkoni. Ju falenderit dhe suksese. Po, faleminderit profesor, qëndrojmë këtu për të dhënë certifikatat. Nisim me Elton Frangu, Fakulteti Drejtësisë, Master i Shkencave Drejt Civile dhe Tregtare, diplomuar në vitin akademik 2021-2022. Elton Frangu. Faleminderit, suksese. Genola Kula, Fakulteti Drejtësisë, Master i Shkencave Drejt Civile dhe Tregtare, diplomuar vitin akademik 2023-2024. Frenki Hajdari, Fakulteti Drejtësisë, Master i Shkencave Drejt Civile dhe Tregtare, diplomuar vitin akademik 2023-2024. Rea Hoxha, Fakulteti Drejtësisë, Master i Shkencave Drejt Civile dhe Tregtare, diplomuar vitin akademik 2022-2023. Arian Zoto, Fakulteti Drejtësisë, Master Profesional Siguria dhe Rendi Publik, diplomuar vitin akademik 2023-2024. Qemal Kazimaj, Fakulteti Drejtësisë, Master Profesional Siguria dhe Rendi Publik, diplomuar vitin akademik 2023-2024. Amarildo Kurti, Fakulteti Drejtësisë, Master Profesional Siguria dhe Rendi Publik, diplomuar vitin akademik 2022-2023. Altin Tabaku, Fakulteti Drejtësisë, Master Profesional Siguria dhe Rendi Publik, diplomuar në vitin akademik 2022-2023. Rigersa Calniku, Fakulteti Drejtësisë, Master i Shkencave Drejt Civile dhe Tregtare, diplomuar në vitin akademik 2023-2024. Faleminderit, suksese gjithëve. Ftoj dekanin e Fakultetit Teknologjisë dhe Informacionit për dhënien e certifikatave. Okay. Certifikat për Malvina Beci, Fakulteti Ekonomik, diplomuar në vitin akademik 2021-2022. Ergjon Kopani, Fakulteti Teknologjisë Informacionit dhe Inovacionit, Master i Shkencave Teknologji Informacionit dhe Inovacionit, diplomuar në vitin akademik 2022-2023.
Elvin Bukaci, Fakulteti Teknologjisë Informacionit dhe Inovacionit, Master Profesional Siguria Kibernetike dhe Informacionit, diplomuar vitin akademik 2023-2024. Dajana Mulaj, Fakulteti Teknologjisë Informacionit dhe Inovacionit, Master Profesional Siguria Kibernetike dhe Informacionit. Emil Dokle, Fakulteti Teknologjisë Informacionit dhe Inovacionit, Bachelor Informatikë Ekonomike. Ester Minja, Fakulteti Teknologjisë Informacionit dhe Inovacionit, Bachelor Informatikë Ekonomike, diplomuar vitin akademik 2022-2023. Faleminderit të gjithëve, suksese. Le të fillojmë ndarjen e diplomave për gjithë studentët e diplomuar. Nisim me Fakultetin e Drejtësisë. Përshëndetje gjithëve. Griselda Elezi. Griselda Elezi, Kristina Tabaku, Dorisa Hoxha, Matilda Zani, Realda Carku, Jessica Selimaj, Altea Gjoni, Pamela Kovace, Genola Kula, Elva Mila, Angela Troksi, Tajana Filaj. Okay. Alabina Teliti, Shqiponia Mahmuti, Ana Muzhaqje, Claudia Bilami, Laurat Hani, Eni Sabundo, Florida Bajraktari, Stella Lozana, Muhammed Hoti, Erald Ulliri, Eqerem Ahmetaj, Luciana Leshi, Armit Nimani, Fiona Pinani, Erblina Ahmeti, Aleksandra Meko, Visar Lazaj, Blond Hani. Hygerta Lusha, Megi Agoli, Tea Muho, Rigersa Caliku, Anduela Puci, Kristina Isufaj, Sofia Duli, Imelda Osmani, Joana Hoxha, Debora Piperi, Eraila Palermino, Ediola Gjyra, Amaralda Novaku, Sea Deliaj, Florian Muçaj, Gledis Jakini, Erik Paci, Artiola Kercuku, Erisa Roka, Alesia Përshqefa, Elisabeta Hidri, Kejsi Iljazi, Teuta Kazazi, Pjerina Hoxhaj, Anisa Lena, Dona Nokshiqje, Romina Cervanaku, Naime Koshi, Eni Biba, Sara Dema, Anjeza Bërgjila, Aram Aksel, Enis Caveli, Elsa Uka, Brigena Ismailukaj, Mateo Plaku, Jurgen Dreu, Sabina Noka, Dajana Beci, Vjosana Laci, Amelia Shara, Iriselda Cari, Klejda Bala, Nikojeta Prenga, Arben Loka, Joana Gjyla, Sheila Murati, Rea Hoxha, Leonora Vata, Gresilda Roqi, Gisela Budi, Vanessa Cako, Sirdi Hoxha, Grace Mato, Ernestina Hagrepi, Altin Tabaku, Zyra Maliçati, Reina Buzani, Frenki Hajdari, Jurida Buzhataj, Desentila Sheu, Elton Frangu, Gajibo Rapaj dhe Besar Dahasa. Faleminderit, suksese të gjithëve. Vazhdojmë me Fakultetin e Ekonomisë. Dekan.
Përshëndetje. Elizabeta Subaj, Selma Kupa, Kristi Pasninqi, Stelina Hida, Briken Latifi, Dorina Stema, Keti Kurti, Klea Guda, Jurgena Golli, Besiana Beri, Lenart Sulaj, Albi Buci, Elisa Mariami, Gino Kodra, Stesi Almuqa, Klevis Mariami. Klevisa Mariami, Kozma Nova, Arben Misaraj, Nazmi Bitri, Tomas Bojdani, Klaus Selmani, Mateo Hasanaj, Alfons Ligeda. Lerta Dajaci, Qëndra Bila, Andi Pietri, Lenart Bojani, Erda Hasabeliu, Dorina Cena, Ajeza Dina, Esmeralda Hoti, Desjana Dika, Eugenia Bani, Meilja Martini, Griselda Muçaj, Grisel Muçaj, Lady Demiri, Klevin Marena, Malvin Beci, Ljubljana Muaremi, Fiona Spahiu, Erjona Kaja, Gjesila Zibaku, Anife Qosja, Estelina Murati, Melisa Gjana, Kesi Osmani, Sara Nimani, Melisa Liga, Ilma Mega, Migena Bala, Jennifer Aruci, Vasila Naska, Orges Gjinaj, Kristi Toshi, Greta Dhima, Justin Peshku, Alesia Pashaj, Antonella Nato, Klintin Mollaj, Evis Regjamati, Halil Beshiri, Eva Nexhipi, Eleni Topi, Romina Habilje, Klea Skendo, Gesta Roko, Klea Deliu, Olsa Prendi, Grajdon Fraliu, Ernis Buraku, Julia Mulgeri, Fabiana Hoxhallari, Laura Çeliku, Brikena Uruqi, Warda Robo, Erlinda Sinani, Martin Hysa, Aksinja Bella, Armela Gjoka, Mariana Batusha, Ilva Peshku, Klea Kroni, Dani Rushdi, Aleksandr Koçaj, Andja Gjinej, Megi Skana, Ledjana Cana, Ledion Soma, Anisa Terbasha, Jessica Sulaj, Kadrika Bashi, Esmeralda Qinami, Saide Shiaku, Averi Cela, Almeda Hida, Migena Haigdi, Elvida Gjini, Kristaf Bala, Henife Qosaj, Reisa Bala, Endri Qaloku. Suksese e Fakultetit Ekonomik, ju lutem edhe pak durim deri në momentin e fundit, finalin ku të bëjmë hedhjen e kapeleve, po ju lutem uluni për vende sa të mbarojmë edhe me fakultetet e tjera. Vazhdojmë me Fakultetin e Teknologjisë, Informacionit dhe Inovacionit. Atea Ramkaj, Rej Ziu, Megi Saliaj, Rolfi Jarani, Marvin Lasku, Artion Krantja, Kevin Fetishaj, Kevin Jarani, Kristina Calaku, Olger Cukolla, Jonathan Qopani, Jeçmira Laci, Juliana Hajdaraj, Mira Nazaj, Elia Gojari, Francesca Hoqa, Lajs Alla, Eraldo Abedin, Alesia Andreca, Alesia Deliu, Sindi Jaupaj, Rej Sheu, Giulio Cane, Fabriciano Tahiri, Gledis Sinanaj, Auret Kanaci, Belkisa Harizi, Albi Hysaj, Clarisa Zhare.
Indrit Gjoka, Esmeralda Osmani, Oltian Binjaku, Sidorella Tarja, Jurgen Verjani, Kriselda Fico, Ergjon Kopani, Rodi Kozeli, Joana Pasha, Ridwan Katundasi, Dejan Kushta, Esmela Metaj, Klea Topuzi, Rej Ymeraj, Niki Malaj, Ilia Peltiku, Florina Shehaj, Claudio Lakaj, Jeffrey Beqiri, Klodian Qalia, Eleonora Beqiri, Saimir Brahja, Giulio Bushi, Bjorni Skënderi, Fabiola Jaho, Gino Perlari, Kristina Hasimlari, Endri Dervishi, Eriselda Agaliu, Edgen Murat, Gea Veizi, Gjesiana Manaj, Esli Levendi, Joana Alka, Griselda Nuri, Artemisa Nuri, Ester Minja, Gledis Sinanaj, Edrin Kuçaj, Luman Maze, Elknjer Shuti, Behare Salijaj, Gerald Sinanaj, Iris Alibejaj, Vitori Kocilari, Gentian Sumaj, Gerard Dinoshi, Orges Bardi, Pijina Milo, Sabina Mishga, Marina Hatija, Anteo Zyka, Laura Kërbeci dhe Regina Spahio. Vazhdoj me Fakultetin e Shkencave Mjekësore. Filloj me Fakultetin e Shkencave Mjekësore. Ariela Velo, Bernis Celo, Brikena Kola, Denis Bogdani, Dionisa Shehu, Era Ukperaj, Erisa Hoxha, Esmeralda Alla, Florian Koçi, Iltion Hakani, Izabela Gjeko, Keisi Mokra, Kesiana Qorja, Lozana Ibërdemaj, Maresa Gërdeci, Merita Muçaj, Selihan Lani, Silvana Qorja, Simona Demiri, Stelina Deda, Stelina Zykaj, Valentina Bostani, Gjema Pane, Adriina Gremi, Bernardo Hasa, Daniel Cenka, Denis Qershore, Elsa Gega, Edriona Ruçi, Elisa Ilias, Emanuel Bregu, Eneida Përdoda, Esmeralda Ciapi, Francesca Ahmataj, Henry Costa, Cassandra Isa, Laura Veizi, Markela Rama, Megiana Selishta, Niselda Sulolari, Arsiola Liqi, Rakibe Titini, Rashela Rasha, Sara Muhajiri, Sergio Qaushaj, Joana Visha, Arguela Nela, Amarda Pupa, Ariola Metohu, Besiana Spahihu, Leona Lusha, Leona Hoxha, Erleta Noka, Esi Miha, Florie Mukaj, Jugerta Shabanaj, Clarisa Zhari, Leonora Hoxha, Malvina Filaj, Manuela Murati, Mirela Marku, Naze Patozi, Naime Vathi, Ornella Aliaj, Shëndresa Coti, Rejana Fida, Ritjana Muçaj, Gjosiana Veliu, Albina Senko, Amalia Kerma, Brunilda Malku, Bleona Ariku, Daniela Ibra, Eleni Bardi, Elion Durmishi, Elma Ceka, Elsida Lila, Elsuida Hasa, Enea Toska, Gertiola Bardi, Irisa Hoxha, Kiara Kolbucaj, Kljard Kolbucaj, Klevisa Hysa, Lediana Cupaj, Lediona Lila, Liliada Braha, Risilda Vata, Sabahete Bakali, Serdian Tocka, Valentino Kuqi, Gjesiara Dika, Gjuliana Sherri, Claudio Manse, Alicia Gjoka dhe Gjesiana Manaj. Sukseset gjithve! Merkava bie. Ta ka thënë jo. Po jam
Faleminderit të gjithëve, suksese, ju uroj gjithëve suksese. Ju lutem vetëm zini vendet tuaja dhe të bëhemi gati për pjesën finale dhe për atë pjesë që jemi të gjithë me zivoj presim. Por, para se të kalojmë në pjesën e hedhjes kapeleve, dua të shprej një falënderim veçantë për gjithë ata që kanë bërë të mundur këtë ditë. Falenderojmë presidentin, e u sembeliu grup, presidenten e Universitetit Luarasi, rektorin, dekanët, që udhëheqin me pasion, vizion, profesorët që përçojnë dije dhe frymëzim çdo ditë, stafin akademik që kujdeset për mbarvajtjen e universitetit, dhe të gjithë prindrit dhe miqtë që kanë mbështetur studentët gjatë këtij udhëtimi. Dua t'ju kujtoj që edhe pse sot përfundon një kapitull, një tjetër sapo ka filluar për gjithë ju. Ju uroj që të ndiqni me guxim ëndrat tuaja dhe të sillni ndryshimin në shoqërinë ku jetoni. Me këto fjalë e shpall ceremoninë e diplomimit të përfunduar. Ju lutem të ngrihemi të gjithë në këmbë tani dhe të presim me një countdown momentin e hedhjes së kapeleve. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, suksese! Suksese të gjithve! Ah, bravo, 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 bravo. Salvato. Vazhdo, akoma.